Ambasadorja e Zvicrës në Shqipëri, Ivana Enzler, ka vlerësuar transformimin e agjensisë telegrafike shqiptare në një agjensi me dimension multimedial, fal iniciativave, siç u shpreh ajo, të drejtorit të përgjithshëm të ATSH-s, zotit Artur Zhej. E pranishme në përurimin e studios së re të lajmeve në ATSH, ambasadorja Enzler tha se i gjithë ky transformim ka ndikuar në dhënien e informacionit në kohë reale. Po, je suis heureux de représenter au côté de l'ambassadeur de France, l'OIF, qui à la suite de votre demande a contribué à la consolidation du secteur multimédia de l'agence. Jam krenare që përfaqësoj për krah ambasadores së Francës organizatë ndërkombëtare të frankofonisë, e cila me kërkesën tuaj ka kontribuar në konsolidimin e sektorit multimedial të agjensisë telegrafike shqiptare. Prej vite shërbimet tuaja të lajmeve në frëngjisht i ofrojnë botës çdo ditë rreth 40 lajme. Katër gazetarë shqiptar punojnë ditë e natë për të përkthyer nga shqipja në frëngjisht dhe nga frëngjishtja në shqip informacione të fushës politike, ekonomike, kulturës, sportit dhe shkencës. Këto informacione jepen në kohë reale, ndaj ambasada e Francës dhe organizata ndërkombëtare frankofonisë e kanë vlerësuar rëndësinë e shërbimit multimedial dhe kanë dhënë vazhdimisht mbështetjen e tyre në drejtim të këtij shërbimi, duke organizuar kurse formimi për gazetarët, por dhe duke ofruar ndihmë për blerje pajisjesh. Shërbimi multimedial bën të mundur transmetimin direkt audio, video dhe të imazheve fotografike të vona në shërbim të lexuesve. Dhe siç u shpreh ambasadorja Enzler, në këtë mënyrë edhe frankofonia ruan vendin që i takon. Ne jemi të lumtur që kemi marrë pjesë së bashku me ambasadën e Turqisë në modernizimin e kësaj studioje dhe sigurojmë se do të mbështesim iniciativat në vazhdimsi për modernizimin e agjensisë telegrafike shqiptare.